Aldrem. E arsi vera. Si je? Mirë. E je mirë? Që mirë. Se jemi pak qëtu para kamerave. Faleminderit shumë që erdhe. Gjithë e ku, mundësi, një marakli për mduket i opelit, që... Unë e te jena marakli të opelit. Edhe unë e kom opel, edhe te opel, e që na paralgjikojnë pak njerëzit kështu. Thojnë, këta të opelit, kjerët e ndryshta, i ndrysh këtë shpejt, a është e vërtet, asë është e vërtet, veç du të mjë të regu që me motor të opel e s'ka. Po, kush nuk ka opel, si adin lere. Po edhe qaj që vëzit vesh njërë në opel, mo dhejti bi infleksimuaj nuk e një. Edhe ajo është e vërtet, ajo e vërtet. Po, këthe jemi pak të kjo vetur, ose të tema s'pari, që sa mirësh me gara, edhe pëse vendusën me u fut këti hobi, ose këti profesioni, se është, mas pari është kostën e madhe financiare, dy rreziku që dënë me qenë, sepse po flasim për gara malore, të cilat jenë një gabim maj vogël, pësën shumë ranë, edhe në fund, të me ashtu nështë dashnia qefi maj madhe, se kejtë? Po, unë edhe me profesion një mekanik, pëse di, se thmi të shku mi këshirë gara atëhere, këna posi dëllë, unë për vetë e këmë po keni, më ka duke që nuk zvëzit kërko është heqë ma mirë, se ajë të shumë i këshyë më kalim këtë ashtë një edhe dykon dhe me thonë që jam aktiv, nuk më ngune për gara, jam prej vitit 2014, këtë veturë që vjetë e këna punu pej zerës të shumë. Pej zerës? Pej zerës. Do të të ke marë si karaseri, si motor, nështë ta pa motor, po e ke vendu s'ke tjetër sen? Se di, me thonë, kjo veç pomje në kotë një ostrës gjesë, e kjo dikun janë 70% pjesëve si kotë vetat. Oke. E i ka kitë modifikume, motorën e kotë kalibrës, modeli vjetër, 2000 kubik GSI. Oke. Por normal është i modifikume, punum. Thjeshtë, dashnija shumë e modhe, s'na kalonë, dhe me thonë, me mungu asë një gorë, se unë e për veti këtë vetë s'këm doshë me morë pjesë heqë, po këm doshë me pregadit pak ma shumë, po te cekje dhe vetë, jenë kushtet, jenë kostë shumë e modhe, që për shumë një përgu, ma ti kushtojnë rrët 2.000 euro, këm doshë me pregadit kjerën maksimum që kur të këthejna, mës me se vitin e kalumi, këm posë pak dhe probleme, mës me posë nëjë problem dishka, po lindën dhe qashtë dhe dëshirë dhe të flak ta që nuk më isha mi refuzu as vetën edhe të shohëm, me na pregadit maksimum për këtë sezon. Për këtë sezon, kjo është gara e parë, apo ka posë edhe gara tjera? Ka qenë një gorë... Këti vitit? Vitin 2024 ka qenë një gorë slalom Ferizaj, po nuk marë pjesë më me këtë veturë në për slalom, ase investimit që i këmbo dhe më honë veç i bëjt dëmë për slalom, gara e parë për si vjetë është shtunën kësmet me 25 nga shtitës është prova, dilën është gara të shohëm, po prejsem rezultat shumë të mirë për isoj. Po pëse, që ka ju desh kësaj veture me ndryshu? Ti përmendim disa, nështë adhe të afruhëm, pa kështu se kanë qef edhe me pa njerëzit, që ka ka ndryshim këtë? Ndryshim ka për shamu këtë dyrt, gjepekin, haubën, i ka shumizën e pjesëve, i ka polyester, për shkak peshës. Aha, dyrt? Jo, nuk i ka të vetat. Jo, a? Jo, i ka këtë më. A, modifikume është. Pesha e gjomit i pengon më mbyllë. Edhe që është karakteristike kësoj, me këtë motor, dhe me thonë pa hopë më të urikur. Kërë e këna mbyllë në vitin 2019, i ka kry 5 sezona pa asë më të voglin defekt. Vitin e kalim këm posë pak probleme në rusin e shpejtësive. Një gore këm hupë, një gore këm minës, në fund vitit këna dollë vend 2 në kampionat. Për ata e këm hej komplet këm bo motor tjetër prej zerës. Dhe me thonë me këtë ato pjesë që ashkojnë të ashmës të përmenëm rënë. Edhe në gjyrën ja këmë ndryshu se ka posë një gjyrë dhe erdhë, po se di, së më pëlqejke heqë, edhe këmë ndryshu edhe në gjyrën të shuhëm dërsh, po prejsem shumë prejsoj. Ti të regojmë shikuzet, pse duhet mu shliru prej kilogramve një vetur? Po, tash në që logaritëm, dikon rrëth 20 kilogram një PS, po është problemi që përshamu në kategorie e me lehen derin 800 kilogram e... me letu veturën. Derin 800, do me thonë, hajde për flasim për Opel Astra në kushtet zakonshme, sa kështë mëjtë me pëshu? Kjo në kushtet zakonshme, do me thonë, qështë delbri fabrike, i konë 1240 kg. Unë për momentin e këmë 920, kam venë halo shumë me letu, për shkak siguris të gjomat e këto nuk ja këmë qitë plastikës, kjo është maj sigur, që kjo momentin që thejet, kjo botë, kjo plastikës më në metë në i edhe kushtet i sigurisën, dhe më thonë mas pori, se kjo njerës të shojnë, të një një ostrë gje, këse e gjonë ku dush, kjo kushtet i ka
në maksimum. Maksimum, dhe me honë të fillu pej kafozin mbrojt, ulqës, rypat, sistemin e zjarët, i kod gjitha të më legume, është krejt të reja. Dhe me honë, është në maksimum siguria ti. Do të thotë para se me hi me një garë, a qëllën gjomat? Jo. A jo, s'qëllën, jo se... S'qëllën vësh... S'qëllën gjomat, jo. Po e qëllën dyrt, në? Po dhe... s'është... Hajde që unë e për qëllën që derë, edhe tjetërën, dhe sa ti marim pamjet... Që ashtë? Ma, rrje, që qëllën më rrjeqës... Hajde... Se di a mu i me majtë në qështë, po... Në ashtë ta mja qitë ka... Ha? Po bënë. Qa me shtina i sen? Hajde me maje që është rejës, kem qa me bo po gjindëm. Leta shumë. A duhet para se me hi, do të thotë në gara, edhe ndalje në gara, duhet mu bo homologimi, a? Duhet me kalume për këtë proces? Vitet e kalume kanë vëzit qysh kanë mujtë. Po tash më masë jem edhe të antartumë federatën e ndërkëmëtorët atë sportit gjenë amfia, dhe me regullurën nuk lejohet. Gjitha është mirë, se për kampionat tonë në ashtë ta mund me bona e lëshim vogël, se ka që kanë investu shumë, po përshka kushtev nuk më rrinë mi bo këtë homologume, është mirë mi posë. Mas pori si fillestor, nëse merë pjesë në gara, nuk më shme vëzit këtë vetur. Jo, a? Jo, dëshme vëzit mas pori në 1.4 ose në 1.2 në sezon, dëshme dollë tri pe i venet e pora në fund kampionatit i pori, 2 ose i 3, me posë drejt me fitu tja të prevojnë që me kalion kategori matë modën, 2.000 kubek, 1.6. Ok, se pas në ditë këto. Tjetra, do të gjithë qysh, do me honë që për këto onë, për kafozin brojës nuk lejojnë, do me honë nuk e bojnë asë matë voglin lëshim, nëse nuk është prej persona u që jënë, do me honë, të licensum për këtë punë. Do me thonë ka në Kosovë personat licencum të cilët ta kryojnë kafozë? Kë është i bom në Kosovë, të nashtë i bom. Okej. Edhe përveç kësoj, do me thonë ullësat dhëtë me qenë, gjithë qysh rrypat të të ngusht për shtatëshën për hans, elementën me posë, gjithë qysh që pa qene e sigur të originalit e homologume është shumë rëzikë, shumë për vetë e në vetë këmë posë aksident në vitin 2021, po për fatë mirë i këmë posë këtë pa isi në rritë. Në regullë dhe s'këm posë kur vartë e loshë. E këm posë aksidentë këtë gjithë malë. Kënë, që në me? Në garën e kullës, të në pej. O, të një një është këtë gjajronë atje. E këm ka bu një këthejës, që më konë shumë shpejtësit malë dhe ka posë dëntime në dhoja në vetur, po këna rritë mrena 8 të urve, qëtu në mbrova e këna thujtë dilën prapë në garën me të njëtën vetur. Me të njëtën e kje Kështu të të të... Po, e kem ekipen, e kam vlonat në dvoglin që e kam krakat. Shkoj, i kam edhe një shëshni dvoglin që do me honë 24 orë veç. Më vyjnë një SMS, më javlëshu edhe i kem në gatë shumë katë shkojmë. Bravo, be, bravo, bravo. Pa shëshni këto, kjo sport nuk eksistën. Përveç finalën cavë, do me honë, nëse s'ki shëshni, ti mësh me pospore sa dush, për nuk së funksionën. Po flasim për Kosovë, se për shkak të financave, duhet më lidhë dhe... Po folim Kosovë, po folim Kosovë, se jashtë i kanë ekipit e posë edhe smirë është matë punë, po të na nuk ka ekipë për shamëllë që tashë cilin mekanik dushme për u, a i nuk din kam janiste kë. Se kjo është kompilet i punum, këtë thuj se punim dure instalimin, motorin, bojcat i ko këtë ekstrat punum, se motorin kalibrës nuk bjen në ostërgjit, dhe më honë i ko bojcat e motorit i ko këtë ndryshe. Êshtë kërejt i modifikum, që stash të ju me thonë është këtë i komblema një autopjes një mbajs motorit, të adhojnë me numër shasis për ostërgjit, kur të besh a i mung nuk më krym pun. A mu i me qelë motorit? Po më shumë. E të atërgoj një njërje që për me në Kenin. Pa të më shku me realizu një historie me Kenin në Grashtit. Një mam që anë i naso shumë e ronë. Po. Së mujna me shumë. E, qërës ashtë. Gëni, qërës, do me thonë një person mundet mi bërë pa kërë farë problemi. Gjatë borës. Gjallgorës me harrumja është polester, këtë është po, është këtë materiali. Kështë shtresa krijohet edhe e merë formën cilën nalë të pështeti të studje që atje. Me bo me harru gjallgorës me siguru mirë, të hupë. Që ta kështu të tregu, shku me gjiru Kenin veturën e ti tre që e pa cilë para 10 vjetëve. Edhe të e gjiru motorin, kemi harru me mshelë pjesën e përparme. Edhe pre antenës të gjirejke kamermoni antena në këllisë.
në këllës atje, gjire ki kamermoni të uhi në këthis, edhe në këthisën tjetër u shdo keni, nuk e pom keni, ku keni, kenit në hyrje në këthis, diku u kun një 120 gati, zdi shumë, shpeci shumë të madhe, i hapët, i athen pjesën e gjamit, edhe kriju më dame, po keni një super garus, e murë me qëtësi, e murë dhe turën e këtu në Prishtinë dhe posturin e realizumë, që ato sa që ka mëjtëm. Këto, të këtu veturat do të këtë senet me qëtësi, edhe gjatë gorës, edhe gjatë punës, edhe këtë se një gabim i vogël kushtën. Tregëna pak për motorin, hadhe të shojë motorin. Po, motorin që shpesha është i kalibrës 2.0, 16 ventila, kësë i kënë kohën e vetë, unë e i thëmë motor legjend, përmenimin të emë për atmosferik është, që këtë motor ka ro, ma kanë gjollë dashni për apel. Jo. Po, motorin në fillim ka qenë keq stok, keq standart, kohën e kotë punume, kjo grona këtë është me kofi 27 mm është speciale punume, peshe e instalimin në rrymës është ekstra, grona qitë se prej 4-2-1 që del prej fabrikës është Fi-45, Fi-60, kjo është deri mas motorit i kosë si cili e klip dolje në shkarkimit vetën. Në thonë është 4-1, prej ka qenë me shpërndarës elektrik që e thujmë na me razvëdnik, të në këmë këty me ndezi direkte me bëbin, kom dosh me pravu edhe qëtë mundësi të kë, edhe? Pa bo investimin më dhoja, pa hi në pistu në në klipa, dhe më honë gora, bregure, sene, dhe më honë pofullim këtë me senet veta, me nëzirë fuqi, ka po sukses, po jo që shkom prit prej ti, e tash është tjetër krejt, dhe më honë rusin shpejcive, ko diferencialin 4-19, ka shperë për blokimin e rrëtat me tërhesh, thujsen një të nkur në stop dy rrëtat, është regulatorin e benzin të këna më shefë që ka mësë me po, ka benzin të shumë ma shumë, ka sistemin e ojrit ma peshe vetë dritat, po më pyjtën ku i ki dritat, po mësëm dhujnë dritat. Jo, dhe që ka me dhujnë dritat dy. Është thujsen, dikon 95% nuk ka pjesë të fabrikës përveç të krillat, të senë qa pishe dëmë, këtu është krejt jetër, mbojtë sa ti ka komplet punum prej plastikës, prej teflan. Apo, a? Okej. Komplet gumicat e tropit i ka teflan, amortizirat i ka kave, fjo dëmë, nuk po është, po jenë, edhe pse jenë për gora, jenë për këtë veturë nuk ka matë mirë. Nuk ka matë. Jenë po, jenë mën është me forcin, me shtilovot sa duhet në vorët bëj pistës. Qështë ndryshon, për shumë, grashtica dalën pëj Brezovicës, a? Po, dalën grashtica pëj Brezovicës, mu për... Po, është qështje e asfaltit, qështje këthes, a qëka është puna? Grashtica ne e dojnë akrejt, përveç krujës që e dojnë amas shumë ti, grashtica ne e dojnë akrejt, po është asfaltit shumë i keqë. Po, asfaltit është shumë i rëshet shumë, edhe grashtica është pak ma shumë stozë teknike, pëse i ka 2-3 këthes, Brezovica dalën se Brezovic mu për shumë me këtë vetur vitin e kalu mu më ka vi mi zbut pak amortizirat, se Brezovic ka vena që më rrinë shpici shumë të modhe, edhe më rrinë shpici modhe, po edhe këthesat jenë shumë të furta. Jënë këthesat e furta, po ka vena që më rrinë, veç atë e cëkere, e kalën 200-shin. E kalën 200-shin. E për ata mu ka dosh pak mi zbut amortizirat, që u përshtat ke ma shumë për astos. Dhe që ka menon ti kur jenë garë, kur jenë qatë shpici, 200 km në orë, a e kitë paraftyru me komplet shtegun, apo punën në bazë të asaj që është të punu motori ose diçka tjetër? Po, zakonisht... Mjohi pak juve, o shtirë mjohi në tru, po... Zakonisht, na, dhe më dhëmë pistat që e më pak ma të gjata, edhe pse thuj se i kina mësu përmenësh, si Brezovica, Kulla, këtu, shkojmë ditëve të punës këtu, na masërori, ka në herë me kire civile, përshka këse Brezovica është piste gjote dhe ka këthesa që më nëshë mi gabu, momentin që jetë e startë e ki flamurin gjëmë për munis dhe rridhën durët, po momentin që ta hek, moti nuk menën kërgja. E i fokusun veç në stazë, unë për vetin qatë moment që të ma hek flamurin të këmë startën nuk menëj më për vetur. Menëj veç më shmi gabu këthesat, me shvidzu maksimumin, se kë e di që më para gora vëgjët më në kontrëlej, nuk lipi pjeshi shumë pejti, nuk lipi më kërri, lipi veç punë. Kë e di që defekt motori për më mlon rrugë gjatë gorës më smikri rrugën nuk ndodhë. Nëse kona e aksident, aja është tjetër. Po, nuk të shkon me anja kërkën. Dhe më një i fokusun 100% vesh në gorët. A ngonë muzikë për parë? Hish. A këshyrë në qëkartë? A bënë laf me tjertë? Na zakonisht e kem një shosni, dhe më honë që më ledhe më romë, më pëthuj se gjithë dhe ditë, pim kofë edhe, dhe më honë 100%
këtë muhabetin e kemi vetëm për kërt gola. Kush që ka kanë nevojë me një unioni tjetrit, nuk jena se dolëm ne për mu, me ngu, domthonë ne për ne, ne për muzikë. Na jemi 20 vjeç. Jo, menova kështu para se më. Po hiç hiç hiç. Na domthonë kërejt inspirimin, këtë inspirimin e kena me punën që të kërë. Okej. Unë po e cega dhe merët, komponu të shtunën prej orës 8 deri në 6 mëngjes. Pa flajt heq, në orat 6 mëngjes, i kena që kjerin me pastru paka shumë që kena mujt, me lasë apet, gjatë rrugës apet për zhytët, e kena që dilën prapë kena më ringor, dhe më këtë fokusin na inspirimin e morën vëshpik ti. So ma shumë që të punojmë në antaj, jam sëjmë gabimet e dim sor sikuria, so mon kere, sor stabil, këtë i dina veç që të punojmë të. Na nuk mujna, mu inspiru me, si dikur që kohë që nëllën ngujnë muzikë, ngohë që i letëzojnë, se na vesh me punë të këtina. Se, kogja, kjo është biznisi i shtrejt, për mi bu diçka tilë, so dhëtë? Po ta shumë e këmë punu vetë, se me qute dikur shumë punu është, po shumë problem, po dhe ishte e ka shkel 20.000. 20.000? Dhe me thonë edhe halo, ka edhe një thujse edhe një 50% ka lëft kë me investu në të me nëzirë fuqi, edhe pse ka fuqi shumë që tash, po me nëzirë fuqi halo shumë, mund është me investu dhe shumë të. Po du me të pyte të ndru si shpecive, sepse kjo është e rëndësishme për ju, të këtë gora ma shumë, të këtë gora ma ljore, dhe të ndru si shpecive është nëmër ne, a? So shpeci i ka, edhe ndrimin e shpecive, a e bënë bozë zhurë në smëturit, apo e ki diko të shënu me kështë? I ka kjo rëtullimit e motorit që i ponojnë, po ne e kumë super mensh me zhurë në motorit i ndrej. Ka do mena që dhëtë me mojë, dhe me honë limit në qatë shpejci, dhëtë me mojë në blokot, se ki mundësin 0% që me ndru shpejci në i këthesës e dikun. Ndru si shpejci vjetë e kjo ka shumë rëndësi, këto akumë përnu të ashtë është i mirër për këtë kategori, nuk është maj mirë, po është i knaqëm. Dikon në shpejcine 5, kjo i ka 5 shpejci, është villon me 197, nuk kalën 200. Diferencialin e ka kotën në nëmëjt, me këto gumat e ti 15, që të të rrëdhë 200, shkën, 197, 98. Po, të momenti i ndrimit të shpejcive. Që kanë qëpse, për shambull, e ki 3-ën edhe, ose të 4-ën edhe, jep pak ma shumë, a ka mundësi me ta bloku komplet? Jo, se kërë në bosë kompjuterit e ka programin e vetë që i thunë... Për pytje bazike, po që i dhëtë... E bënë blokodën dhe me thonë kërë nuk zhvillën shpejcimat më dhe mundët me penalizu ty në kërë për shamull se të ndërprejnë që aty nuk ki fuqi ma shumë, po jënë dhe momente që nuk më nëshme ndru, dush me vazhdu që ashtë. Jënë dhe këthejsa se... Për ma shambull, me himit shpejcin e dy të shpak, me himit tretë në botë shumë, dhëtë me mojtë që aty në limit në blokot që atë shpejci edhe, nuk mund është me shku ma shumë. Në qëfar kategorie e të tash edhe synimi për si vjetë? Une jëmë klasa e tretë, është 2000 kubike, ne për si vjetë përshkoj për medal kampion. Synimi e hem, me ditë që nuk ka sukses, nuk shkojit që kom investu shumë, edhe pres për ishoj shumë. Dhe me donë, veç 50% këmë medalë që ka unë jëmë të lypë i ti, është mjaftushëm. A ki vla e shë e ndër, se të qenë prezent gjithë kohës, kryo një farë angë, të kështë, nuk kanë kotër të sabojë, medalë, diqka, nëjë angë të nëjë ndër, kështë, wow, qa buna. Zakonisht të ne 2-3 ditë para gora, mëj me t'i lëgarit krejt, nuk i di janë bonë dhe dëmë të urgjumë, edhe pësë është e kërkuet me pushu, me konë së ma e qetë, së ma e relaxun, po pej dëshires mollë, pej një farë të rëk, një farë si lëj stresi, unë në smëj për veti me flajt, ka ndodhë që kumë shku pa flajt heq, po kur të përvej, shkina me full apet. Dhe s'kina qore pa të morë dhe ty njerë. Po, unë ju morë shpe. Po, me orë me vëzit. E me vëzit, ja, me vëzit, qëre. E kom një sen. Kjerët, Oltaj Mira, kjerët qa ka të maraklive, si ti ose si tjert, nuk i prejke bremedur, se është, adipse, se është një farë veture, për ty është shumë rëndësishme kjo. Për se cilin personit cili ka investu mas pari zemër, mas e ka investu mjetë financiare, e onë e muqu, mi letasi, mi apej studijës këtu, mi aprejk veturën, e mi abu një prishje, ma mirë, ta bojna një ty, ma mirë, e ma një asi kariket fmive,
që i vendosë fëmijëve dhe ulna shtu. Ta bojmë një tjetër, dhe nuk o lidhe, pse kena posë rosti kër i kena shrujtëzu kjerët për i shokëve, s'ka problem aja. Momentin që ta dhojnë, ana mo nuk lëgaritëm ta. Oke. Nuk ta dhojnë, po kër të merë me vëzit, mo, dije që e vesh një shtrafë më në e këtuj, s'na jetë hotri. Fajnë diri shumë. Po, tash të i po flasim edhe pak për garat. Dhe të të kemi grashticën, pas të e cila vjen... Mas grashticës është kruja, dhe me honë dikën është me 23-tin qeshorë, që e tani nga bjen pak kesh, e ka 5 dit e kena diferencë mes, është me njerë mas krujës është kulla, që është pak ku është kurët, pos në i defekt matë madhë, në e aksident karaserise, për më tërre këtu nuk është problem, me bos në i defekt diqka me pregadit, po të shumë. Pas kullës? Pas krujës? Kruja, me njëherë mas krujës, dhe me thonë me 23-tin është kruja, me njëherë javën tjetër, viktin tjetër është kulla. Kulla. Pas kullës, a ka tjera? Po, jënë është Mollika, është Brezovica, që është edhe në Fiacez, tani ka dhe gara slalëm, po ato i kom një e këgjithë, nuk kom ngu nas një gara, po nuk du më me shkuj se veç bëjt dome në tashë në. Dhe ty atë penalizën atë? Jo, jo, se jenë kampionatet, kampionatet jenë në dome, në malurë është i veçanë, slalëm është i veçanë, nuk du me që më kjerën atë, të shu. Kush është Amelia? Amelia është qika e modhe. Qika e modhe? Po. Dhe të të... Gjdo gara që e fitën, ja kushtën asoj? Tashë... është pak një farë të se di, së që shme thonë, qikën e dyte kam, që është kupë je ketë cionë, është marë ankerë, në motorë, raketë, Amelia është e fokusu me veç më amësime, ma shkollës, ato e kam gjeni. Unë e thëmë, po, është qikë e porë, dashënje e porë, unë e, këtë kërë e kam për shpirët, për zemër, po me bo më thonë Amelia, babë, mësë qënë që të gorën e veç, është i nga rosh dhe smirë në momente. Unë kërshkej në gorat e ashtë vend, kërë përna bje me shku në kruj, kërë më zitë dhe në ponik, vanë Maqedoni, këna shku me këshur gorën, këtë rëmaldzi si vjetë, po menujna me shku dhe me morë pjesë, a e rëndi qysh me një farë mërzije, një farë dejtë, këthejna, si aprishi që i finë asaj. Do të thëtë, stresuhën pak familja kështë gjatë kohës, kërë jemi në një gorë? Êshtë nërmale, se për shemull në aksidentin e kullës, kërë ka orë kërën, kamion, këtë ashtu e lëmet, të konë i thymë, ta shpara me ndohë, konë aksidentit që motorë është prej një shtyllës tekre që e këmë rëdzu në krakë, shtu, konë i këpët, krejtë. Okej. Këna morë, këna punu, këtë ja këna qitë senet e reja, këna hypë me tërë nuk dhezë. Pi që e zëmë durë në të me këshurë qëka, mu s'kona i telë, ka bëjma diçka i thujë motorë e përgjystë. Me hejë katë motorë me qitë jetër me bëhë pregaditit, po tëmë jem falenderusë shumë i malë, për ishë nisë që më këndimu, Edhe, qëfar rezultati? Mas këtë punës që e këna bo një mbajtë motorët, nuk këna mujtë me vrejtë që është i thujmë, edhe momentin kër i dhajsh a gazë full, këtë e motorët nuk ishë i sigurët, së këmë gëdua ashtu me reziku shumë, këmë doli dyti. I dyti, po, sukses. Po, qaj e gërë dhe me thonë karo, me që të pikët e venit dyti, ne këmë siguru kampionatin në fund me doli kampion vend por. Bravo, be. Bravo. Kush është të mbuët për ty, dikush? Po, keni në këna, në më thonë si fëmi, sa atëhere keni ka pos... Keni në ka pos, e ka pos veturën matë pregadit edhe këna pos pak se i dëllë. Po, tash për momentin është zhuqa, është lire... Ko shofera shumë dhaj, për shumë dhe është Alboni... Valdete, është Alboni Prizrenit që aj me pos ka... Kjerën që që kanë zhru që e valdete këta besej që bënë kona shumë mira, të na ko shumë shoferat mirë. Me në krazu neve me rejthet të sajden e për ajo, na jena shumë larë, po për shumë me krazu kjerën tem me 200 kuaj, me shku me PF5, me garu me një kerë që ko kerë që i ko edhe rrëth 300 kuaj, nuk është i barabartë kërkën, dhe me unë du të me rizikuti 10 herë maksimumin për me mujtë me ju afru ati, se për me kalu është e pamëndshme. Në tash i kem dy gara në Fiacez, Brezovicin edhe Kullën, vinë prej Molit Zipi, Kroacis, prej Hungaris, Maqedonis, mo vinë edhe jash kampionatit vëzitin promë, kanë kjerë shumë atat furta, për e kanë po që të na është, kena shumë shoferat mirë, shumë shoferat mirë. Dalë që anena, se për du më të abu dhe një pytje, e kom një pytje për Valdrinë personale kë, se ja po shajen, qëre? Qëre një shaj që e koqëtu, është ka alergji. Mos me nëni në nëjësen keqë, po është alergji. Valdrinë, qëka është kjo shaj këtu, qëka të buë, se pa posë në e farë pasu e... Unë këtë shaj se këmë posë kërë.
Edhe ku më shku pak, se më pat ndol shumë e vogël, ku më shku pak në përdo mjek, përse bëjshin të modhe jo alergji, së në fakt kesh me përdo analiza ma të fejla kështu, po më del që jem alergji në benzin. Dhe me dhonë tashu në, këto e kam, du të më pajtu me të, nuk smina mu me të hitë, se në stëpje me benzin. A kesh të retmana, po duke mu morë? Po, ma ka, po, ma ka preferu një terapi, ta shte shohëm, sa po ndikëm, po, ma si nuk është diqka rëzik, është veç për puna e benzinit, se kam njëtë më morë me të hitë. Po ti të në kuhë, një me benzin, ta shte me morë? Edhe në punë, në stëpje me benzinës. Unë e po ta një kuzhinjere, që ta është se storja. Kuzhinjere, super kuzhinjere. Po e shë alergjike në produkte, edhe gatun me maskë. Edhe nuk i provën kërë rëshqime. Më të ndrejten, unë e më fillim, më kanë thonë, a ki jo në kofësha, diqka, unë i kom një 20 vëgë limon qika për që e më banisë, për sëmë ka ata shpesë, nuk si e në diqka që edhe nuk kom kontakt me ta. Ma patën që i një varë terapie, nuk s'ket diqka interesant, tash të përvoj në ashtë o për benzin. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Dëshiroj shumë sukses në gara. Mos harroni, e keni këtë vikend, shtunën janë provat, mos i bini kënika, në qëfëse dëni me shku ka koliqi, se blëk e keni. 3 orës në 11, dikon deri në 3, në 4, tash nuk është e sakt në sopër fëndojnë, se një defekt i vogël, një aksident i vogël, mundët dhe i sa të largohet për i stozës më shty, kuha, po dikon prej udhërës 11, që ashtu deri në 3, gjysë 4, është e blëkume. Kështu që mësë nës një balaban që dëni me shkua, mujnë nës, me orë me morë, me i pije, dhe qka në i qodër, në i garrik, me orë me këshyë, më kënoqë. Edhe kuha ishë mirë, shtunën, a ke kuha e mirë, Gjanki? Edhe shtunën e dillë për mduke të kena kuha e mirë. Me ordhë, me po që ka është një gorë me vlera e mirëfeldë, me ordhë me po që ka është me investu një kerë profesional, jo me dollë me riziku kërë kanë rrugë, se njerës nuk ja din vlerën e shojnë, thujnë, asë nuk ofrojnë sponsorë, asë kërgjë, thujnë, se kësë din kërgjë, shkën me thykryt, ja bën vetit, po shumë a mirë me ordhë në qëto që e kam kushtet e sigurët, a e kam pistën e sigurët, se me dollë që është ndu dhe rosti para pakuhën për zren, atje, është keqë. Një thirje prej garusit, për një profesionistit, këne kujdes që është po vëzit një, në që fëse dëni me hynë ngora, për gratin në ato kjerë, soj keni shtrejta, ka 50-60.000 euro, 100.000 euro, fut një ngora, provani vetën që atë, a e një shofera jo. Bëndo që ata që vëzitin që të në për rrugë, morë me bo vësht njëherë kuhën atë të na, kur të vinë poshtë, ju vjen morë që kanë vëzit jashtë. Edhe dridhen, ju vjen keq. Ju vjen keq. Që dora? A të dhezim re pak të janë nguin a zhurën, pak vish pak, hajde për fund një zhurën edhe shkuj me shije.